Bashkimi Europian përshëndet rezolutën e miratuar në OKB për gjenocidin e kryer nga forcat serbe në Srebrenicë. Por zëdhënësi Peter Stanu shmangu komentin për votën kundër saj nga vetëm njëri prej shteteve anëtare, Hungaria, duke thënë se BE-ja ka një qëndrim zyrtar për atë që ndodhi në 1995 në Bosnjë dhe Hercegovinë. Bashkimi Europian ka një qëndrim shumë të qartë për këtë çdo vit, pasi ne refuzojmë çdo mohim apo relativizim të asaj që ndodhi në Srebrenicë. Ne hedhim poshtë dhe dënojmë çdo lloj dyshimi mbi faktin se gjenocidi ka ndodhur në Srebrenicë. Ky është një fakt i vërtetuar nga gjykata ndërkombëtare dhe Bashkimi Europian nuk pranon të gjitha aktivitetet që synojnë në çmimin, relativizimin ose mohimin. Stano theksoi se në OKB votua të njëjtën për përcaktimin e datës së përkujtimit. Më pas pati edhe një koment për kërcënimet e ekstremistit Milorad Dodik dhe planit të tij zyrtar për ndarje të Republikës Serbska nga Bosnjë dhe Hercegovina. Bashkimi Europian është i shqetësuar për legjislacionin dhe iniciativat e Republikës Serbska që kundërshtojnë rrugën europiane të Bosnjës dhe Hercegovinës, duke përfshirë retorikën separatiste dhe veprimet që vënë në dyshim rendin kushtetues të vendit. Shtetet anëtare theksuan se është e nevojshme të respektohet sovraniteti, integriteti territorial dhe rendi kushtetues i Bosnjës dhe Hercegovinës. Stano paralajmëroi pasoja serioze për shkelësit e rendit kushtetues dhe sovranitetit në Bosnjë dhe Hercegovinë.